Pra me këto gjëra ne shikojmë komplet një figurë tjetër të Iranit. Tani problemi qëndron këtu. Pavarësisht se kush është Irani dhe çfarë mund të arrijë ai. Problemi mund të qëndrojë se Trump ka treguar që nuk është se mund të zihet fort besë. Dhe ekziston frika që të mos arrihet një marrëveshje dhe gjatë bisedimeve të fillojë përsëri lufta. Por unë po shpreh një mendim i cili bazohet në mbi të gjitha në eskatologjinë shiite, pra në tekstet e shenjta shiite. Dhe është thënë që do ngrihet, pra ku them nga tekstet shiite ne bazohemi në Kur'an, bazohemi në traditën e profetit Muhammed, paqja qoftë mbi të, dhe mbi Islamin që ka përcjell Ehli Bejti i tij, pra është familja e profetit Muhammed, që sipas shiizmit dhe sipas shprehjeve të profetit Muhammed ka legjitimitetin për të vijuar Islamin e drejtë dhe për ta përcjell, pra për të bërë interpretimin e Kuranit dhe traditës së profetit ashtu siç është e vërteta. Pra dhe jo sipas qefeve, se Kurani dhe Islami nuk është sipas qefeve të njerëzit. Pra unë kështu më pëlqen dhe e interpretoj Kuranin sipas dëshirës time. Por gjithmonë Kurani sipas shiizmit gjithmonë interpretohet sipas atyre gjërave që ka thënë i dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të. Tani pa futur shumë në detaje, që ta lidhim me temën e sotme. Është thënë për tekstet shiite që nga Kumi, pra nga qyteti i Kumit, themi që është si Vatikani i shiizmit, do të ngrihet një sejid, që sejid do të thotë një person që ka prejardhje gjaku nga familja e profetit Muhammed, paqja qoftë mbi të, i cili do të bëj një revolucion, do të ngre flamurin. Dhe nëse e marrim, se nuk është se mund të jetë 100% kështu siç është, mund të jetë ndonjë sejid tjetër që do të vijë në të ardhmen që ta bëjë diçka të tjetër. Por e supozojmë se është kjo. Që do të ngrejë flamurin dhe do të konsolidojnë një shtet i cili dhe do të konsolidojnë një grupacion njerëzish shiitësh që qeverisin aty, të cilët do të jenë të palodhur nga lufta derisa këtë flamur t'ia dorëzojnë Imam Mehdiut. Pra për ne Imam Mehdiu është imami 12, i cili është i shumë prituri që do të vendos paqe dhe rregull dhe drejtësi në mbar botën. Dhe sipas burimeve shiite, pra nëse është ky person, pra Said Ruhollah Khomeini, i cili ka ndruar ishte pra lideri i parë i revolucionit, nëse është ai që bëhet fjalë me këto transmetime, atëherë i bie që Irani, pra ky regjim i Iranit të jetë i pamposhtur, pavarësisht se si do të jenë rrethana, do të jetë i pamposhtur nga luftrat. Dhe kur flas për luftrat, fjalë ata dhe mund të humbasin betejën. Se është diçka që ndodh në luftë. Por që nuk do të nënshtrohen, nuk do të humbasin, pra totalisht, derisa këtë gjë të cilën ata e kanë nisur, t'ia dorëzojnë Imam Mehdiut kur të vijë. Pra kur të shfaqet, se nuk është se ne kemi një këndvështrim dhe mendim ndryshe për sa i përket vëllezërve sunit, me vëllezërit sunit për sa i përket çështjes së Imam Mehdiut. Por dhe mos i futemi kësaj teme. Pra ne, sipas teksteve shiite, unë personalisht besoj që Irani nuk do të bie. Sado që të mundohen, edhe nëse do ta prishin përsëri marrëveshjen do të fillojnë luftën, përsëri nuk do të arrijnë asgjë dhe nuk do të mundin Iranin. Por ka diçka tjetër. Në rast se ata nuk do të arrijnë ta mundin vetë, lufta e brendshme është më e përgjakshme. Pra lufta mes llojit është më e ashpër. Do të vini re që pas tërheqjes amerikane izraelite, edhe nga Libani, sepse Izraeli nuk e pushton të Libanin. Po, më duket Izraeli ka thënë që armëpushimi nuk e përfshin Libanin tani. Netanyahu. Nuk e përfshin, por ata nuk e pushtojnë të Libanin. Izraelitët ta shohin në ëndër pushtimin e Libanit. Pasi do të bëjnë luftime,
do të mundohen siç e munduar gjithmonë, përsëri do kthehen përsëri pra në vendin e tyre dhe do të lëvizin gur të tjerë. Guri tjetër është Siria. Aty është Turqia. Sipas burimeve shiite, po flas për tekstet e vjetra. Nga Siria do të fillojë fuqizimi i këtij vendi, edhe do të kemi një pushtim të Libanit nga Siria. Sipas teksteve shiite. Dhe kjo do të arrihet me rritjen e urrëties. Dhe i bëj thirrje shqiptarëve të mi që të mos mashtrohen edhe një herë siç u mashtruan me rastin e parë të Sirisë. Sepse ka njerëz të cilët janë të paguar për propagandën e tyre dhe nuk dinë asgjë tjetër veçse të vjedhin vrerë. Dhe të ta keni parasysh që do të shikojmë një rritje të propagandës kundër shiitëve. Dhe kur të filloj, sepse kjo bëhet me planin në mënyrë që të rrisë, pra urrëtitjen ndaj shiitëve në botë, që kur të përgatitet plani për pushtimin e Libanit, të shkojnë vullnetarë si shkuan në rastin kundër Asadit. Dhe kjo gjë do të ndodhë, do të pushtohet Libani nga këto forca, dhe pastaj do të përdoret kundër shiitëve të tjerë, qoftë dhe në Irak dhe Iran. Pra, ata kanë vënë re që lufta e llojit është më e ashpër. Dhe nëse ka diçka që botën muslimane e shkatëron, është lufta e brendshme. Dhe në këto pika do të arrijmë pasi të ketë një tërheqje amerikane-izraelite ndaj Iranit, sepse ata nuk mund ta mundin vetë. Dhe pas kësaj do të ndodhin shumë ngjarje, por ne të mbetemi deri këtu për sa i përket kësaj teme eskatologjike, pra që pas tërheqjes amerikano-izraelite ndaj Iranit do të kemi një fuqizim të Sirisë, pushtim të Libanit dhe përdorim i Sirisë kundër shiitëve në Irak dhe kundër Iranit. Ju nuk parashikoni në lëvizje tjetër ose edhe sipas informacioneve ande analizave, ekspertëve që njohin çështjet politikës, sigurisht që me ato që keni informacion, keni lexuar dhe njohuri tuaja, duke kryqëzuar edhe me informacionet, pra ato që ju thatë pak më lart edhe ato që pritet që pra sipas besimit të ndodh, të keni në lëvizje tjetër, nuk shihni në lëvizje tjetër të Izraelit për momentin. Izraeli nuk ka fuqi pa Amerikën dhe Shtetet e Bashkuara nuk u intereson që të humbasin më shumë se ç'kan humbur. Po edhe nëse do të kishte ndonjë tentativë tjetër, përsëri do të përballen me humbje dhe do të kthehen me humbje edhe më të mëdha se ç'kishin tani. Po vende të tjera të gjirit aty duke parë që gjatë gjithë kësaj kohe kanë qenë nën Izraelin, duke i thënë po, duke parë që me këtë që ndodhi, mundet të kenë një kundërpërgjigje ndaj Izraelit? Nëse do të kishte kundërpërgjigje ndaj Izraelit, do të kishte vetëm nga Libani, Jemeni, Iraku dhe Irani. Po këto Egjipti e këto apo jo? Këta janë të gjithë, pra sepse ekziston edhe një ide tjetër që i mashtrojnë njerëzit duke thënë që Irani dhe shiitët do të bashkohen me Izraelin, dhe nga ana tjetër vetë bëjnë thirrje që të bashkohen me Izraelin kundër Iranit. Pra kemi të bëjmë me një elitë sunduese, e cila është egërsisht anti-shiite dhe është pro-izraelite, në fakt jo pro-izraelite, por i puthin dorën Izraelit. E kanë padronin e tyre. Dhe për sa kohë që në këto vende do të jenë këto elita sunduese, do të ketë kurrë një, le të themi, një kundërpërgjigje ndaj Izraelit. Dhe të gjitha këto vende situatën, pra kontrollin e tyre, do ta marrin në dorë sirianët shumë shpejt. Dhe do të jenë sirianët ata që do t'i ndihmojnë në rast të kolapsi në vendet e tyre, kur njerëzit do të rebelohen kundër vetë këtyre pushtetarëve që janë sot. Po me princa çfarë po ndodh arabisë të tjerëve aty, se tani me Iranin e pam si është situata me të, po si kanë punë të mirë as me Shtetet e Bashkuara. E ke fjalën për vendet e gjirit? Po. Ato nuk është se kanë fuqi, përsëri do të bëjnë çfarë do thotë Amerika. Pa do të mundohen të kanë zgjidhje tjetër. Do të kenë hapësirë lëvizje, por të pakta.
si përfundim, po tek amerikanët do përplasin se ata të vetëm nuk e dalin dot përballë Iranit. Pra nëse do të kishim një reagim nga Bahreini, nga Katari, nga Emiratet e Bashkuara Arabe, nga Kuvaiti, pra drejt për drejt kundër Iranit, do të kishim një pushtim të tyre nga Irani. Pra nuk janë në pozitë ata që t'i kundërvehen Iranit. Eni po, nga kontaktet që keni atje, si është pritur në Iran kjo marrëveshje? Sepse deklarata tuaja më përpara që kur në luftën më përpara 12 ditore edhe më pas kanë qenë që po e presin me çaj, kafe, pavarësisht edhe se raketave, pra kanë qenë disa deklarata që kurse tani është pritur. Tani nga dy palët është deklaruar përfitore. Po, sigurisht, por nga aty, se këtej perëndimi normalisht palli fitore. Tani që nga fillimi i luftës, çdo natë iranianët kanë qenë në rrugë. Kjo e para për të parandaluar ata mercenarë të brendshëm që do të ngriheshin kundër sistemit, dhe së dyti në mbështetje të qeverisë së tyre. Dhe kemi parë, jo më larg se dje, kemi parë njerëz të cilët kanë shkuar rreth, pra janë vendosur rreth centraleve që prodhon energji elektrike në mënyrë proteste kundër bombardimet të këtyre qendrave që do të shkaktonin pastaj humbjen e energjisë në qytete të ndryshme. Pra kishim artistë, njerëz të thjeshtë, mësues, profesor, doktor, të cilin kishin formuar një kordon njerëzor atje. Pra kishin njerëz artistë që dilnin me kitare, me lahuta, me gjëra, me violina, në